Kryeministri italis Mario Draghi bëri thirrje Kinës që të mos mbështesë Rusinë me luftën në Ukrainë dhe t'i bashkohet përpjekjeve ndërkombëtare për të risjellë paqe në vend. Gjatë një fjalimi në parlamentin italian, Draghi tha gjithashtu se presidenti rus Vladimir Putin nuk duket i interesuar për një armë pushim që do të lejonte negociatat për t'i dhënë fund konfliktit të bëjnë progres. Kina në veçanti luan një rol të rëndësishëm në dinamikën botërore gjeopolitike dhe të sigurisë. Pekini duhet përmbahet nga veprimet për të mbështetur Moskën dhe të marrë pjesë në mënyrë aktive në përpjekjet për paqe. Megjithatë, dëshira jon për paqe bie ndesh me atë të presidentit Putin, që nuk ka treguar interes në arritjen e një armë pushimi që të lejojë progresin e negociatave. Mario Draghi shtoi se është një prioritet për vendet europiane që të rrisin prodhimin e procesorëve kompjuterik, pjesë e një përpjekje më të gjerë që synon fuqizimin e ekonomisë së bllokut dhe mbrojtjen e industrive të rëndësishme. Ai shtoi se është ndër ambicit e Europës që të rrisë përmasën në treg nga 10 në 20% të prodhimit botëror të mikroçipeve deri në vitin 2030. Mungesa e gjysmëpërçuesve që janë thelbësor në shumë industri, si transporti, makineritë industriale dhe mbrojtja, ka qenë dëmtuese për rajonin. Ambicia e Europës është të rrisë pjesën që zënë në treg nga 10 në 20% të prodhimit botëror të çipeve deri në vitin 2030.